Në kanë qitë mëre, në kanë qitë policia, peqituj, në kanë orë 3 herë, në kanë orë natën e Bajramit. 6 hirë, rafsh me derë, kojnë burrat. Dihet prapavia e gjithë kësaj që është. Sa ma pak tjetë numri i shqiptarëve në këtë pjesë. Qëllimi i tërë kësaj fushate ka qenë që regjistrimi arbitrar i banorëve shqiptarë, ndryshimi i strukturës etnike. Kur diçka të merë, Beogradi duhet ta ofrojë Shqipëria. Kur diçka të merë, Beogradi duhet ta ofrojë edhe Kosova. Jemi në Medvejq, në një prej komunave shqiptare në trevën e Luginës së Preshevës. Dikur shqiptarët në këto anë shfaroseshin me tytën e armës. Sot, spastrohen me procedurë përmes politikave shoviniste të Serbisë. Shka për nga bojnë këta këto, nga kanë qitë mëre, nga kanë qitë me 26 mars, nga kanë qitë policia, peqituj, nga kanë orë 3 herë për ditën e Bajramit. A keni probleme ju, s'ka gjithë, s'ka probleme. Kujnë burrat, nja, burri jemon me dve, s'ka kërkun, heq. Kjo është Sherife Oda, 78 vjeçaria shqiptare që banon në Medvejq. Institucionet serbe e njohin si Sherife Hodović, pasi urdhri ishte që çdo mbiemër shqiptar në trevat autoktone të slavizohet. Ajo jeton me bashkëshortin, i cili është 83 vjeç, ndërsa fëmijët kanë emigruar në Zvicër e Kosovë. Të dy të moshuarit kanë zgjedhur mos të braktisin vendlindjen e të parëve. Por jeta është bërë shumë e vështirë për ta, që në momentin që sherifja nuk mundi të marrë letër njoftimin e ri. Ajo u paraqit në stacionin policor brenda fateve, por përgjigja e serbëve ishte se adresa ishte pasifizuar dhe nuk mund të pajiset me dokumentin identifikues. Kjo ju heq të drejtën për të pasur një mjet identifikimi, për të kujdesur për pasurinë e tyre, për të votuar, si dhe nuk mund të marrin sigurimet shoqërore e shëndetësore. Pra një skenar për të zhdukur shqiptarët. Kur jemi ro, jemi unë që aty, u dol një burë për atyhet. Kemi prit që për në srosin mrena. Mrena s'na seren. Edhe ka thonë, për çka i një orë, po se di guhën. Arimi sa për lish në kortë, ja dha. Lish në kortën, edhe hinja i mrena. Pret, duhet të dira. Tha, nuk keni në sistem. Banesa e të moshuarve shqiptar ishte fshirë nga sistemi me një të rënd të lapsit. Pas këmbguljes së tyre, me ndihmën e një shqiptari në stacionin e policisë, përmes pamjeve satelitore, kanë arritur të demonstrojnë ekzistencën e shtëpisë ku jetojnë prej 57 vitesh. Edhe i këshërëm në atë shpijat, u shpijat e mija për një, se jom që 57 vjetë e martu me që aty. Edhe i këshërëm sa po. Me vështirësi kanë arritur të kryen procedurën për kthimin e adresës aktive. Tani ata janë të detyruar të qëndrojnë në shtëpi për të paktën 6 muaj, pasi në çdo rast mund të trokas në derë një grup kontrolli, i cili duhet i gjejë në shtëpi sherifen dhe bashkëshortin. Në të kundërt, ata mund t'i çregjistrojnë sërish. Beogradi tregon forcën me anë të policisë. Shpesh në shtëpitë e shqiptarëve shkojnë grupe mbi 5 efektiv policie për kontroll. Krye mëj na kanon me të 9 një natë. Sa hoti gjysë 9 natës. Sherife Oda është ende pa mjet identifikimi për shkak të pengesave që i sjell shteti serb. Ajo nuk mund të lviz të shkojë për të takuar fëmijët, nipat e mbesat. Situata është e njëjtë edhe për djemt, të cilët e kanë të pamundur që të hyjnë në Serbi, pasi adresat e tyre janë çregjistruar. Atë jemi nuk e ka asë pasëshin, asë nuk e më atresin, asë se ka lish në kartën, a i vëgli,
As len tani, as len s'kan pas ku me vazhdu e len. Pasivizimi i adresave sjell dhe pasoja shumë të rënda, sepse ata nuk do të kenë më letë njoftim, nuk do të kenë më pasaport, nuk do të kenë më identifikim. Nga njeriu i dukshëm kthehet në njeri të padukshëm. Kjo është vetëm një nga qindra mira historitë e shqiptarëve në 3 komunat e Luginës, Preshev, Bojanoc e Medvegj, të cilëve ju është çregjistruar adresa e vendbanimit. Një vendim që sjell pasoja të tjera, me qëllim final, spastrimin etnik. Metodet e moderuar atyre janë nga më të ndryshmet, pa i përdor tytat e automatikut, pa përdor autoblindat, pa përdor tanksat, shqiptarët i bëjnë që ndihen pasigurt në tokat e tyre autoktone. Kjo është po e njëjta kohë, si koha e Miloševićit. Vetëm ka ndruar metodat. Miloševići me anë të dhunës donte të bëjë spastrimin etnik të shqiptarëve. Ndërsa tani partia e shtetit e Vučićit është duke ndodhur njëjtin pasivizim, do njëjtën strukturë të demografisë, por duke ndryshuar metodat e veta më moderne dhe me anë të ligjeve, është duke ndodhur spastrim etnik në Luginë të Preshevës. Kjo problematikë është e hershme, e zëfill nga keqpërdorimi i një neni të ligjit për vendbanimin dhe vendqëndrimin. Një ligj përmes të cilit Serbia pretendon se synonte krijimin e një regjistri të saktë të dhënash për të gjithë shtetasit serb. Qëllimi i tërë kësaj fushate ka qenë, do thotë, çregjistrimi arbitrar i banorëve shqiptar, ndryshimi i strukturës etnike. Kuvendi i Serbisë miratoi ligjin për vendbanim dhe vendqëndrim të qytetarëve më 17 nëntor 2011. Siç përcaktohet në nenin numër 1, qëllimi i ligjit ishte të rregullonte regjistrimin dhe çregjistrimin e adresave të banimit brenda vendit, apo të mbante një regjistër të adresave të përkohshme jashtë vendit për qytetarët. Termi pasivizimi i adresës shfaqet dhe përcaktohet si një tregues në regjistrat e autoritetit kompetent se qytetari nuk jeton në adresën e banimit regjistruar ose adresën e banimit përkohshëm. Por ky nen është keq përdorur, duke u pamundsuar shqiptarëve marrjen e letër njoftimeve duke i zhdukur nga regjistrat. Organet të ndryshme përfshirë pushtetin lokal, Ministrinë e Punëve të Brendshme, do thotë me diktat nga qarqe të larta të politikës sërbi, kam ndërguar shkresa dhe kërkesa njëra tjetrës për gjaja verifikime të gjendjes se ku edhe si banojnë ata qytetarë, gjë që ka rezultuar me adresat e tyre të suspenduara në mënyrë arbitrare, kurse qytetari nuk ka ditur asgjë se çka është duke ndodhur, që ka proces ndaj tyre. Pra plotësojnë raportet të reme, sikur në banesat e shqiptarëve nuk jeton askush. Këto raporte artojnë nga e ashtu quajturi në ligj, autoritet kompetent që funksionon si njësi organizative e rajonale. Në fakt, kontrolloi direkt nga qeveria e Beogradit përmes Ministrisë së Brendshme. Përcaktimi një vendbanimi të përhershëm është komplikuar qëllimisht për shqiptarët. Ajo përfshin kontrollin nëse një qytetar mund të demonstrojë lidhjen profesionale, ekonomike, sociale dhe të tjera në adresën aktuale të regjistruar të banimit. Pikërisht këtu, yneloi raportet e reme që zhbëjnë këto tregues. Institucioni që ka evoluos aktin administrativ është Ministria e Punëve të Brendshme, do të duke filluar nga stacioni lokal i policisë në komunën e Medvegjës, gjoja me kërkesa nga organet e pushtetit lokal. Ligji i Serbisë ja lë autoriteteve të interpretojnë dhe vërtetojnë faktet për vlefshmërinë e një vendbanimi të përhershëm. Ai u jep atyre fuqinë për të gjykuar për vlefshmërinë e një adrese banimi në të tashmen dhe probabilitetin që një individ të banojë atje në të ardhmen. Kjo është përdorur për të bërë spastrim etnik në Luginën e Preshevës. Pasojat më të rënda janë në Medvegj. Aty shifrat tregojnë se shqiptarët i kanë zhdukur nga çdo regjistër dhe i kanë lënë pas një dokument. Ata jetojnë në trevat e tyre, por për shtetin serb është njësoj sikur të mos ekzistojnë. Fatkeqësisht në komunën e Medvegjës tanë më 14 vite ndodh kjo praktikë diskriminuese nga ana organeve kompetente të shtetit të Serbisë, ku si pasojë 90% e shqiptarëve të Medvegjës i kanë humbur të gjitha të drejtat si qytetarë, shkaku një akti administrativ siç është pasivizimi. Flasim për rreth 4200 banorë të regjistruar në mënyrë arbitrare vetëm në komunën e Medvegjës. Serbia me këto metodat moderuara po arrin që gradualisht jo vetëm të bëjsh regjistrimin,
e popullsisë, por edhe të përvërcoj pronët e tyre. Ato pronë nuk mund as t'i bleje askush, sepse s'ka kush do t'ja shes. Një ulëmtim i realizuar nga studiuesja Flora Ferrati mbi fenomenin e pasivizimit të adresave, nxjerr në pa të dhëna të frikshme, që çojnë drejt pastrimit etnik të shqiptarëve. Në Medvegje janë shregjistruar 1782 persona, ndërsa në Bujanoc 560 persona. Këto të dhëna janë deri në vitin 2021, por procesi vijon të kryhet sot e kësaj dite. Pasojat që i ka krijuar do thot pasivizimi targetues selektiv në Medvegj, ato pasoja ku qytetari humb drejtën në legitim, pasaport, drejtën e votës, drejtën në pension, drejtën në sigurim shëndetësor me kësore kështu me radhë, ato pasoja në kundërshtim me të gjitha ligjet në fuqi në Serbi që rrjedhen nga të drejtat e shtetasve. Në fakt është një metodë administrative për të legjitimuar shpërnguljen e shqiptarëve në 99-ën, kur në brezin kufitar me Kosovën, zona, sipas marrëveshjes Kumanova, zona 5 kilometrëshe në brendi të territorit të Serbisë, ishte mbushur me forca militare të dalë nga një luftë me shqiptarët, forca që kishin kryer krime lufte, kishin ardhur në një ambient shqiptar me një mllef anti-shqiptar. Të dhënat e raportuara nga shteti serb, lidhur me pasivizimin, kanë qenë të ndryshme. Ambasadori serb në Bruksel raportoi se janë shregjistruar 1782 raste për komunën e Medvegjës, 570 për Bujanocin dhe 92 për Preshevën. Pas këtij raportimi, Serbia ka tentuar të ulë shifrat. Çështja u kthye në qendër të vëmendjes pas ngritjes së shqetësimit në institucionet ndërkombëtare. Por akoma nuk kemi një veprim të fuqishëm ndërkombëtar i cili do të kërkojë nga Serbia që të ndërpritet tërësisht ky proces, sepse është një metodë që është ndaluar me vetë kushtetutën e Serbisë. Kjo çështje, nëse muj me thonë, ka marrë havë prej fillim vitit 2020, që i bie deri në atë kohë me plot fjalë mund ta them që nuk është bë më herët shumë nga politikanët lokal këto në Luginën e Preshevës. Spastrimi i shqiptarëve nga regjistrat ka sjell pasoja tek përfaqësimin e institucionet lokale. Vetëm në 4 vite, përgjatë periudhës 2015-2019, numri i këshilltarëve shqiptar në komunën e Medvegjës zbriti nga 8 në 3. Të dhënat janë bërë publike nga komuna e Preshevës në periudhën që drejtohej nga Shqipëri Marifi. Shteti besoj që e ka menduar gjatë këtë çështje edhe këtë rrugë deri te shqiptarët që janë sa më pak në këto troje ku kanë jetuar deri tash. Këshilli Kombëtar Shqiptar ka qenë një herë me 29, pastaj pas mosdaljes, refuzimit daljes në regjistrim, është bërë me regjistrimin e vjetër që i kanë dalë vetëm 15 vjet dhe janë bërë realisht me 15 antar. Dhe vitin e ardhshëm presim me regjistrimin e vitit 2022 ne presim më bë dikund 29 antar në Këshill Kombëtar, që të mohon rritet, por plus edhe rriten edhe financimin nga Qeveria e Republikës së Serbisë. Shqiptarët e Luginës së Preshevës, që mund të jetojnë e punojnë në shtete të tjera, kur kthehen në trevat e tyre, rrezikojnë të jenë zhdukur nga çdo sistem, pra sikur të mos kenë lindur kurrë në ato troje. Erdha nga perëndimi, nga Zvicra në pushime, verëvëra, me shoqen, me fëmijë. Shoqja si s'ka dojë ke afati i pasaportës me 7 gusht 2019. Edhe shkova në stacionin policor ku bëhet kërkimi për dokumentacion. Kur shkova atë, u lajmërova me shoqen, më thanë nuk i adresa është e pasivizuar me 2 gusht 2019. Thash, ja bona pyetjen, thash kjo ka orë, thash i ka 7 ditë afat udhtim, pasaportat me kon 13 ditë afat me botu jashtë. Thash zotëri, po tregoj që adresa është pasivizimi. Ja adresa, s'ka mundësi me nxjerr pasaport. Ti ikën më shpejt për Zvicër, për ndryshe jetë këtu. Duke mos u njoftuar për nisjen e procesit të pasivizimit, emigrantët u mbasin çdo të drejtë për ta ankimuar. Në rastin konkret, familja e Gani Ajdinit është pasivizuar ndonse vetë kryefamiljari ka marrë mjetin e identifikimit pak kohë më parë. Një serb aty që punoj kem njoftë pe shkollës këtu që më kon, tha ja se i ka fëmijë nën moshën 18 vjeçore, do të më dhon tha shpjegim. Edhe gjet aty, veç i ro kompjuter, tha
fillon e kot pasivizuar për djalin, për qikën. Thash, po unë, thasha, e kam adresën, i ro, tha, jo, tha, edhe te kitë pasivizuar. Thash, qyshe kam pasivizuar, kur para 6 muaj, thash, u e nëzëra pasaport. Mu drejtua, tha, zotëri, tha, e ke post, thash, se kije, edhe krye puna. Tha, mund është me dol jashtë. Banori Medvegjës ju kërkon institucioneve dokumentin ku shkruhet se adresa e tij është pasivizuar për akt vendimin. Autoritetet refuzojnë t'ia japin. Veprim ky i bërë me të gjithë shqiptarët që ju është pasivizuar adresa. Një veprim që synon të mos u jap mundësi ankimimi. Edhe rosh të një avokat. Edhe ja të tregua rostin, ja dhash dësin, tha, po më vjet tha keq se e di tha rostin, që i kanë çlyu tha shqiptarët, për momentin tha mos e por e kot, se s'ke mundësi. Gani Ajdini ka dokumente që faktojnë se ka lindur, është rritur e arsimuar në Medvegj. Faktet janë në zyrat shtetërore, diplomat e studimeve, leja e drejtimit, mjeti i identifikimit ende i vlefshëm, por çuditërisht, adresa është pasivizuar. Edhe shkuan komun prapë në stacion policisor, thash, po du me ditë qysh jëm pasivizuar, për çka u hik adresa. Tha zotëri, tha na imi kon tha 3 herë në shtëpi. Tha si e kon ekzistencën në shtëpi tonë aty. Thash, është e vërtetë si më kon, thash se jam perëndim. Thash pe vitit 88. Thash ju dini si jam jashtë. Thash i deklaruam që jam të jetuar i përkohshëm në Zvicër. Thash edhe normal që unë këtu s'më merr me najt. Familja e Gani Ajdinit, ashtu si dhe familjarët e të gjithë shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, mund të pajisen me pasaporta nëpërmjet ambasadave në vendet ku banojnë. Edhe pse ata shqiptar kanë pronë në emër të tyre në jug të Serbisë dhe nuk kanë kontrata pune afatgjata në vendet e huaja, autoritetet i vendosin në qendër të aksionit për shregjistrim të adresave. Ajo çka duhet theksuar është fakti se shqiptarët që pajisen me pasaport nëpërmjet konsullatës nuk ju shënohet më vendbanimi me Medvegj për Zvicër. Ky mjet identifikimi shërben për lëvizjen e shtetasve shqiptar, por brenda shtetit të Serbisë nuk identifikohet askund me të dhe nuk mund të ushtrojë të drejtën e pronës, pasurisë, shërbimit shëndetësor dhe as të drejtën për të votuar. Pasaportat nuk mund t'i ndalin sepse mund të ndodh presioni i shtetit ku është instaluar ambasada e Serbisë kudo në botë. Emigrantët shqiptar nga lugina e Preshevës kanë deklaruar se kanë vend qëndrim në Preshev, Bujanoc apo Medvegj dhe vendbanim të përkohshëm në shtetet ku jetojnë e kanë kontrata pune. Pra shteti serb e di mirë që këta shtetas nuk mund të jenë në shtëpitë e tyre në momentin që ata u shkojnë befas në banesë për kontrolle. Nga kjo kohë, qytetari brenda 8 ditëve mund të ankimojë procesin, por pothuajse në asnjë rast ata nuk janë njoftuar dhe kanë humbur të drejtën e ankimimit. S'kam drejt. As me pas makina e mëntem këto me regjistrua, as s'kam drejt me marru një shtëpi, se s'moj në mëntem, s'kam dokument, as s'kam drejt votimi, jam i shlim edhe për regjistrim voti se kam kontrolluar në komunë, kam para 2 vite, dhe mos s'kam se ekzistoj, jam si votus, dhe mos s'kam kërfar drejte, heq, si shqiptar, i komunës me të veç, i kam lind këto, jam shkollu këto, jam rrit këto, s'kam kërfar drejte. Gani Ajdini nuk ka asnjë pronë në emër të tij dhe ka të pamundur të marrë trashëgimin nga babai. Rrjedhoi edhe t'u lër trashëgimi fëmijëve. Por çuditërisht, ai vijon t'i paguajë shtetit serb të gjitha taksat e pronës që shteti nuk ja njeh. Një zhvatje derisa pronat i marrin serbët. Ne më të bos paguj krejt, por ne më të temë së në qesë prënën, se boba ka vdek. O s'kom dokument, edhe me qëfar dokumentit me qitë qatë prënë ne më të temë, se kam drejtë. Paradoksi qëndron në faktin se nëse një qytetar, të cilit i është pasivizuar adresa dhe nuk pajiset me letër njoftim, rast se shteti e kërkon për ndonjë krim apo arsye tjetër, shkon pikërisht në adresën që nuk ja njeh. Kur ishte Covid-19, erdha. Edhe unë erdha në fshat. Në 2 ora policia kanë thirrë të vllovën në fshat, edhe hipa makinë se rosh në polici. Thash zotëri, thash një pyetje për ju bëj, thash, pse më keni thirrë? Tha je orë, tha pe i Zvicrë, je hi në filan kufer. Thash po e vërteta. Thash adresë nuk kam. Thash do me thonë, kur u duh nga juve, me bo një problem, me vrot dikon, a me vjedh diçka, thash ma dini adresin. Kur më do thash mua dokumenti personal legjitim, thash s'kam adresë. Thash unë si më të kuptu këtë punë. Problematika më e madhe në këtë proces ndodh me shqiptarët që jetojnë, studiojnë e punojnë në Kosovë. Serbia nuk e njeh shtetin e Kosovës, por rrjedhoi nuk njeh asnjë dokument të saj. Prej shumë vitesh, nuk njihen diplomat e shqiptarëve të arsimuar në Prishtinë dhe të rinj nuk punësojnë në Serbi. Papunësia në luginën e Preshevës është shumë e lartë krahasuar me të gjithë zonat në Serbi. Statistikat e përgjithshme në
teritorin e Serbisë janë diku prej 10 deri në 12% e popullsisë së aftë për punë janë të papunë, vetëm 10 deri në 12%. Ndërsa në komunën e Preshevës e kemi mbi 70%. Fjala po bie momentalisht në tërë komunin janë dikon 2000 punësuar, prej tyne janë më pak se 60 shqiptarë. Kjo kategori pasivizohet dhe mbetet pas një dokument identifikimi, as nga Kosova dhe as nga Serbia. Në këto kushte, çdo të drejtë, nuk mund të ketë pronë, nuk mund të ketë shtëpi, nuk mund të lëvizë, nuk mund të votojë, pra njësoj si të mos ekzistojë. Situata bëhet edhe më e rëndë për ato çifte që lindin fëmijë në Kosovë, pasi këta fëmijë nuk mund të regjistrohen as atje dhe as në Serbi. Ky është një shqetësim shumë i madh i të rinjve që krijojnë familje dhe mbeten peng mes dy shteteve. Unë dua ta përmend dhe një rast që ka qenë vitin 2015. Që qeni të bindur se është dëshmi që është filluar plot dhe para 10 viteve ky proces. Një burrë e grua të rinj të moshës 30 vjeçare, 2 mjek, që të dy nga vendbanimet e Karadakut Preshevës, Malësisë Preshevës, duke punuar në Gjelan, as dokumentet Serbisë, as dokumentet Kosovës, as një lloj dokumenti. Gruaja mjeke ishte shtarzan dhe pritej një fëmijë. Dhe erdhën në komunë, kërkonin shpëtimin, si mund të marrin letë njoftimi sepse si do ta regjistrojnë fëmijën. Dramatike është situata në rastet kur një person humb jetën në Kosovë. Këtë person nuk mund ta shlyejnë nga regjistrat në Serbi sepse nuk ka asnjë formë. Familja humb të drejtën e trashëgimisë dhe gjithçka tjetër. Ndodh të shkosh në gjykat për trashëgimin dhe gjykatësi thotë sille baban, ai për ne është gjallë. Personi që ka vdekur para 17 viteve këtu hiqet i gjallë. Nënkryetari i komunës së Preshevës kërkon nga Shqipëria dhe Kosova të bëjnë më shumë për shqiptarët e Luginës. Ai apelon për pajisjen me dokumente shqiptare apo ato të shtetit Kosovës. Politikani që dikur ka shërbyer edhe si kryetari i komunës kërkon hartimin e politikave afatgjata, duke mos rrezikuar që Lugina e Preshevës të bëhet si Çamëria. Kur diçka të merr Beogradi, duhet ta ofrojë Shqipëria. Kur diçka të merr Beogradi, duhet ta ofrojë edhe Kosova. Po rivalitetet e brendshme politike, dëshira për pushtet këtu poshtë, sigurisht se kanë herë ka zbe edhe qëndrimin tonë serios politik në raport me Beograd. Vazhdimisht kërkohet në takime apo diskutime ndërkombëtare që kanë në fokus dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, që të mos përfshihen në diskutime shqiptarët në Luginën e Preshevës, pasi ata duhen trajtuar si çështje më vete. Kjo është e qëllimshme, pasi siç ju treguam, të gjithë problematikat e shqiptarëve në Serbi vinë nga mosnjohja e shtetit të Kosovës dhe politikat që kanë për largimin e shqiptarëve nga Serbia. Pra i vdekuri mbetet i gjallë, fëmia i lindur nuk ekziston, shqiptarët nuk punësojnë në Serbi, por kur punësojnë në Kosovë, mbeten pa identitet, pasojë e politikës serbe. Nëse flitet për pakicat dhe vendosen në peshore serbët në veri të Kosovës dhe shqiptarët në jug të Serbisë, lehtësisht kuptohet se serbët në Kosovë janë të privilegjuar, ndërsa shqiptarët në Serbi të diskriminuar. Kauza jonë ka mbetë në hije totalisht. Në këtë aspekt ne jemi pakicë, jo e dorës dytë, po e dorës tretë dhe të katërt. Për këtë arsye ne angazhohemi që në Ballkanin Perëndimor të ketë një standard unik për të gjitha pakicat. Ashtu siç Kosova garanton të drejtat e plota me kushtetut për komunitetet brenda territorit vet, sidomos për serbët, Serbia të marrë obligim që një kryesoj të trajtojë komunitetin shqiptar këtë rajon. Incidentet e një pasnjëshme në veri të Kosovës zgjojnë reagime ndërkombëtare her pas here. Ndodh se serbët gëzojnë përfaqësim në parlament me një numër të lartë, ndërsa shqiptarët përfaqësohen në parlamentin serb nga vetëm një deputet dhe numri përfaqësuesve të tyre është gjithnjë në rënje për shkak të çregjistrimit të adresave, por rrjedhimisht ulet numri i votuesve. Në regjistrimin që e patëm të fundit këtu në Serbi, 2020 ditën, janë regjistruar si banor rezident vetëm ata që jetojnë këtu, jo dhe diaspora jonë, dhe jo sidomos ata që brenda vitit shkojnë, punojnë ndoshta në vendet e Evropës Perëndimore dhe kthehen brenda vitit në shtëpitë e veta. Pra gjithkush që kalon kufirin është regjistruar si jo rezident. Dhe kjo e ka ulur numrin real të shqiptarëve në 62.000, në fakt janë 110.000 shqiptarë. Shqiptarët në Serbi dënohen me gjob nëse ngren flamurin shqiptar për çdo festë kombëtare, gjë e cila nuk ndodh në veri të Kosovës me serbët.
Kur e vendosim na çdo 28 nëntor, e vendosim flamurin dhe në atë mënyrë ne dënohemi pse nuk e kena vendosur në flamurin serb. Presheva ndonë se ka mbi 90% banor shqiptar. Çdo dokument në komunë, në spitale, në shkolla është në gjuhën serbe. Një shqiptar nuk punësohet në një institucion nëse nuk ka mësuar gjuhën serbe. Raporti i të punësuarve në administratën publike me serbëve dhe shqiptarve dukshëm është në favor të serbëve. Papunësia e madhe ka larguar të rinj shqiptar masivisht. Në këtë territor, në kufi me Kosovën, janë vendosur shumë pika ushtarake, duke bërë që shqiptarët të qëndrojnë me frikë në shtëpitë e tyre. Vazhdimisht patrullojnë makina ushtarake, duke ngjallur frikë tek banorët. Mbrëmjeve, sapo erësohet, vështirë të shikosh njerëz në rrugë, të gjithë mbyllen në shtëpi. Provokimi i vazhdueshëm është sjellja e çdoditshme në vendbanimin e shqiptarëve të forcave serbe në drejtim të kufirit me Kosovën. 48 baza ushtarake, mini baza ushtarake edhe policore janë në kufijtë e Serbisë me Kosovën. Ky është Shuaib Rashiti, banori i Preshevës. Ai punon dhe derdh kontribute në arkën e shtetit serb, por çuditërisht, adresa e tij nuk rezulton e regjistruar. Gjithë e dinë që këtu në Preshev jam marrëdhënie pune të rregullta, jam i lajmëruar me siguri me gjitha këto gjana, edhe ana tjetër nuk ishte një muaj kohë që unë pa ta regjistruar makina, pa ta marrë tabelën nga stacioni policor në Preshev, ku gjithçka ishte në rregull. Rrjedhimisht, çka duhet të them është se unë kisha aktivitet për brenda shtetit. Jo, ajo gjë ishte vetëm ndaj meje, nuk ishte ndaj pjesëtarëve të tjerë të familjes. Në këtë rast i riu nga Presheva tregon se pasivizimi kishte nisur pasi ai kishte moshën për të kryer shërbimin ushtarak dhe nuk ishte paraqitur në polici për këtë. Kanë qenë policia që të më kontrollojnë kohëve të fundit në adresën time, në banesën time këtu në Preshev, dhe për fat të timin kam qenë në pushime në atë kohë dhe nuk ka qenë askush në shtëpi, kështu që ka filluar procedura pasivizimit të adresës. Pal njoftimit për praninë e policisë në banesë, Rashiti arriti të ndaloj procesin e pasivizimit ndaj tij, por sërish nuk është i qetë. Ndonjë skenar i ngjashëm mund të shërbejë si arsye për të nisur këtë proces. Një tjetër kategori që ka rënë pre pasivizimit përbëhet nga vajzat shqiptare nga 3 komunat e Serbisë Jugore, të cilat janë të martuara me shqiptar nga Kosova. E njëjta gjë vlen edhe për vajzat nga Kosova të martuara me shqiptar nga jugu i Serbisë. Betejë ligjore e shqiptarëve për rikthimin e adresave në gjykatat e Serbisë është një mision me kosto të lartë, por pa dhënë asnjë rezultat. Edhe kur sigurohet akt vendimi i pasivizimit të adresës, në shumë raste, dokumenti nuk vlen, pasi afatet ligjore për ankimim kanë përfunduar. Banorët jashtë kamerave pohojnë se avokatët serb janë udhëzuar të mos i mbrojnë shqiptarët për këtë çështje. Unë ka pas rastin që të jem dëshmitar të një rast afër familjes time, të një fëmijë imi. Dhe aty e pash, ato pyetje ishin shumë banale, shumë pyetje boshe, vetëm rëndësit që të kenë një dëshmi që ka pas një dëshmitar. Betejë e shqiptarëve në luginën e Preshevës kundër pasivizimit të adresave me qëllim spastrim etnik ka mbërritur deri në gjykatën kushtetuese të Serbisë me gjithë pengesat e shumta. Shqiptari vetëm që ka arritur të ezaurojë të gjitha shkallët e gjyqësorit në Serbi është Safet Demiri nga Medvegja. Gjykata kushtetuese serbe ka legjitimuar tërë procesin e çregjistrimit të adresave të shqiptarëve. Edhe pse kushtetuesja ka lënë në fuqi pasivizimin e adresës, jo mund të konsiderohet një fitore e vogël, pasi hap rrugën shqyrtimit nga drejtësia ndërkombëtare. Gjykata kushtetuese vlerësoi se ky kufizim i lirisë së qëndrimit të kërkuesit ishte justifikuar dhe proporcional, domethënë në proporcion me qëllimin legjitim që kërkohet të arrihet në një shoqëri demokratike dhe që në akt gjykimin e kundërshtuar dhe aktet e tjera i jepen arsye të mjaftueshme dhe të pranueshme nga kushtetuta. Dhe kjo është një pjesë të cilët ne po e presim me padurim, qëse ai do në del pozitiv në çështjen që vërtetohet në gjykatën e Strasburgu, sepse personi në fjalë është banor dhe duhet t'i kthehet e drejta e vet e pronësisë apo edhe drejta që të jetë banor i këtyre të rojeve. Inside Story shkoi në shtëpinë e Safet Demirit në Medvegj. Ai ka bërë një investim të madh,
duke ndërtuar një shtëpi 5 katëshe me kushte bashkëkohore. E rrethuar me mure të larta, ndërtesa monitorohet nga kamerat, për shkak se i druhet ndonjë veprimi dashakeqës të organizuar nga serbët. Ngjitur me godinën që ka ndërtuar, është shtëpia ku ka lindur dhe është arritur. Aty banojnë prindrit e tij. Ne biseduam me nënën, e cila tregon se 2 djemë dhe nipi janë shregjistruar nga kjo adresë, duke bërë që ata të humbasin çdo të drejtë në vendin e tyre. Nanon e bobë që tu i milej, u i milej që tu ngatë, që tu i milej që tu i martue, që tu i kom fëmin, i kom rrit, pej që thënë, pej 2 kilave fëmin, e tash më që më me hjek fëmin pej atresë, s'ka vijë me më këtonë. Kush i ka hjek, nuk e di. Fatimia tregon se djemtë janë informuar rastësisht për shregjistrimin e adresës kur janë paraqitur në stacionin policor për t'u vajisur me kartë identiteti. Ata nuk janë njoftuar se ka nisur një proces ndaj tyre dhe kanë humbur mundësinë e ankimimit. Por Safeti ka arritur të ndjek procesin deri në gjykatën kushtetuese, duke krijuar precedentin që jap rrugë ankimimit në Strasburg. Djali tjetër nuk ka nisur një proces gjyqësor, ndërsa së fundmi janë informuar se ka hyrë në fuqi akt vendimi i pasivizimit edhe për nipin e mitur. Çështje të tjera janë dërguar nëpër gjykatat serbe, por shumica ngecin rrugës. Për shkak të presionit që u bëhet apo kostove të larta financiare, shqiptarët e qindorë nga procesi dhe të riqen. I ndjekin procedurët e para, por realisht kur vjen procedura tek pjesa ku ata realisht kërcënohen prej shtetit dhe në mënyrët e tyre ata tërhiqen. Në cilën ndonë zonë të luginës së Preshevës, po të ndalosh dhe të flasësh me shqiptar, të gjithë kanë një histori për të treguar, që ju ka ndodhur në familje, fis apo rrethin shoqëror. Nureddin Aseri ndau me ne një tjetër rrëfim, ku prindrit kanë adresë, por fëmijët jo. Po kjo është edhe çështja më e paspjeguar, domethënë, se dikush nga familjarët ka adresën, kurse fëmiu nuk mund të ketë. Merë me mend. Unë po e flasë këtë rast që e di fare mirë shqetësimin e atij personi, unë po e flasë si individ, atë tillë janë me 10 qindra, që vajza e tij nuk mund të gëzojë të drejtën e shtetësisë. Çështja e pasurisë është një pikë që ngjall dyshime në mes të shqiptarëve. Ata i druhen një skeme të mirë menduar të Serbisë, e cila mund të marrë pronat përveç zhdukjes së popullsisë shqiptare. Në një rast kur pasuria të mos jetë më ligjërisht e trashëguar e të mos ketë pronar, mundet që t'ju kalojë serbëve. Në momentin kur nuk arrin të realizojnë drejtën e pronës, shkaku i një kontesti administrativ me shtetin, atëherë është problemi evident. Unë për shembull, ndoshta akoma nuk e kam të bartur pasurinë nga babai, por si mund të mos e gëzoj fëmiu im, vetëm se është i lindur në Gjilana, po për një kohë ka kaluar jashtë, për shembull, ka qëndruar në Prishtinë. Po me që ti nuk do të jesh këtu si trashëgimtar. Pa dyshim se do t'i hinë eskavatorët, makinat dhe do t'i bëjnë rrafsh. Dhe janë të interesuar Serbia që çdo gjurmë që identifikon se këtu ka pas shqiptar e shmang, e largon, nuk ka histori. Shqiptarët e luginës së Preshevës në fakt janë të izoluar brenda shtetit serb. Ata nuk shkojnë asnjëherë në thellësi apo qytete të tjera për të punuar apo për të integruar. Ndaj tyre ka urrëtie të madhe të ushqyer ndër breza. E vetmja zonë që janë të detyruar të shkojnë për të marrë shërbimin shëndetësor është Vraja. Ne kemi kufirin që e kërkojmë me vite të hapjes kufi mes 2 fshatrave që është Llojan nga ana e Maqedonisë dhe Miratoc, e cila është bashkia lokale e fundit. 80% të martesave të këtyre 2 fshatrave janë mes këtyre 2. Dhe tani qëndron një pikë aty që nuk mund të kalosh më. Po bëhen 25 vite nga lufta dhe ti nuk mund të komunikosh daja me nipin apo nipi me dajën këtej, por duhet bësh një rrugtim diku 40 km për të vizituar ajo që është 3 km. Kurse lëvizja në Serbinë e Mbrëmshme është mollsheri për ne. Do të thonë, lirisht mund të them, jo de facto, po sikur shqiptari në këtë vend është shpallë si armik i shtetit. Jetesa e shqiptarëve në luginën e Preshevës është nën frikën e terrorin serb. Ata janë të vetëdijshëm se në momentin që cënohen interesat e Serbisë, policia do ju shfaqet përpara syve. Elementët identifikues shqiptar në zonë tentohen të zhduken totalisht. Unë kujtoj se Bahet Mend nuk ishte larg. Vitin 2013, më 20 janar, një lapidar
ku ishin gravuar emrat dhe mbi emrat e dëshmorëve të kombit ushtrisë shënimtare Preshev, Medvegje Bojanocë dhe që ndodhej në oborrin e komunës Preshev, e morën forca gjandarmërie që ishin jo më pak se 3500 të mobilizuar dhe kishin blokuar gjitha rrugët e Preshevës, thuti se po bëhet një luftë. Në vendin ku ndodhej ky monument, për të mos u vendosur ndonjë serb, është kujdesur 81 vjeçari Ramiz Zeneli. Ai ka vendosur lule në mënyrë që të ruaj vendin për monumentin e heronjve. Ai beson që do të rikthehet një ditë aty ku ishte. Po duhet me këshyrën me loni farshenjë që ashtu se këtu patën me hjek kejt atëherë në atë kohë. Edhe këto më smelon. Unë e zona shumë shpejt të atëherë dhe mos unë e hoqën ku. Pengesat e serbëve janë prezente, edhe kur bëhet fjalë për çështje të kulturës, shfaqjen e filmave apo organizimin e aktiviteteve të ndryshme. Producenti Gani Veseli ka pasur përballje në përgjykata kundër iniciativave të shtetit serb që kërkonte bllokimin e filmave të tij. Përplasjet kishin piknisje, faktin që prodhimet e tij ishin financuar nga Kosova. Shteti serb kërkonte me forcë të hiqeshin elementët identifikues të shtetit të Kosovës. Ka ngrit kryeprokurorja procedurë më njëherë për këta filma dhe konkretisht për mua si producent i filmave. Në gjykatën e lartë pastaj janë drejtuar akuza njëra pas tjetrës, është shfaq filmi në gjykatë nga prokurorja është bë analizë se kinse po prekën djetë. Po është një fakt interesant aty që kanë dashur të shtrembohet sepse filmi quhet I pa besi, ndërsa në gjuhën serbe këta e kanë paraqitur si I pa fe, kanë ndruar emrin edhe të filmit. Pas sa ngjarje të ndodhur, të gjithë artistët janë më dyshje kur duan të prodhojnë diçka. Të qëndrojnë brenda kornizave apo të shkruajnë të lirë dhe përcjellin emocionet e publiku. Pak a shumë ta jep atë tendencën e komunizmit si në Shqipëri, si në Serbi, në ish Jugosllavi, që tekstin ti duhesh ta dërgosh, ta lexoje, çfarë po do me bë. Drejtori I Shtëpisë së Kulturës tha për Inside Story se ka aktivitete që zhvillohen në gjuhën shqipe, por theksoi se kufizimet dhe reagimet janë të pritshme në çdo kohë. Cenzura mbi çdo gjë ekziston. Dashëm apo s'dashëm ekziston. Spastrimi etnik dhe terrori që po ju bëhet shqiptarëve në luginën e Preshevës është një këmban alarmi për Tiranën dhe Prishtinën zyrtare. Qytetarët dhe drejtuesit, ata që përpiqen t'i bëjnë ballë këtyre skemave të mirëmenduara të Serbisë, I kanë syt nga Kosova dhe Shqipëria, të cilat I shohin si muroja në betejën e madhe përballë serbëve. Ministria e Jashtme e Shqipërisë, në nëntor të vitit 2024, shpërndau një deklaratë ku dënonte procesin e pasivizimit të adresave. Por reagimi mbeti anemik dhe çështja nuk u ndoq më tej. Edhe mbështetja financiare nga Tirana ka qenë pothuajse papërfillshme me projekte minimaliste. Qeveria e drejtuar nga Albin Kurti në Kosovë ka ndërtuar ura komunikimi dhe buxhet të posaçëm për shqiptarët e Preshevës, por shumat mbeten minimale. Teksa Inside Story ishte në Preshev, kryeministri Albin Kurti publikoi një letër ku I drejtoi zëvendës presidentes së Komisionit Evropian, Kaja Kallas, duke denoncuar shtypjen e vazhdueshme ndaj shqiptarëve të Luginës. S'ka integrim, por terrorizim. Komuniteti I shqiptarëve nuk integrohet, por Beogradi tenton ta friksojë. Shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë mbështetje dhe ngritjen e kësaj çështje në të gjitha institucionet ndërkombëtare. Shqiptarët e Preshevës janë përballë emergjencës së ekzistencës. Këmbanat e alarmit bien për Shqipërinë dhe Kosovën, të cilat duhet hartojnë menjëherë strategjia fatgjata dhe politika konkrete për mbrojtjen e bashkëdhetarëve tanë në Luginën e Preshevës.